mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Biskota me qumë panda, ju duhet vetëm 3 përbërës dhe 5 minuta ka. Këto biskota u bën pjese e libri të gatimeve, kordon bleu dhe janë përdorur prej vitesh në shoqyrimin e qajt në shumë tavolina. Biskotat në form piruni kanë nevoj për këto përbërës. 100 gram gjalp të but, 50 gram sheqer, dhe 150 gram miel që fryhet vetë. Të duhen gjithashtu dy tepsi. Para ngrohet furra në temperaturë 180 gradë dhe fillojmë nga puna. Masa e gjalpit hidhet në një tasë dhe rrihet për të zbutur. Gradualisht, duke për zjer, e përzier, shtojmë sheqerin dhe pastaj mielin. E punojmë me duar për të formuar një brum me të cilin formoni 16 topa me madhsinë e një arre top that i vendosni mirë me hapësirë në tepsi. Merrni një pirun dhe zhyteni në pak ujë dhe përdoreni kështu për të shtypur biskotat. Piqini në furrën e parandzehur për 15 deri 20 minuta, deri në një ngjyrë të artë shumë të zbet. Hiqini nga tepsia e pjekjes dhe i lini të qetësohen plotësisht para se t'i konsumoni. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.